Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në rubrikën tonë mbi koronavirusin, do të shohim si stimulimi i koronavirusit me $2 trilion do ndikoi tek ekonomia amerikane dhe tek ju. Senati arriti një marrëveshje për një paketë stimuluese prej $2 trilion të mërkurën që shtrihet në jetën e zakonshme për të gjithë amerikanët në pothuajse çdo rrethan që është prekur nga koronavirusi. Punëtorët, pa punë, të vetë punësuarit dhe kontraktorët, ndërkohë bizneset të mëdha dhe të vogla do të marrin qindra milion dollar ndihmë financiare me shpresën se ata do të shmangin mbylljen ose duhet të pushonin punonjësit. Ndërsa Senati pritet miratojë për ligjin të mërkurën, një votim i dhomës do të vijë më vonë me shumë detaje që janë ende gjatë rrugës, bazuar me ato çka dimë. Ky është legjislacioni më historik që do ndihmojë tek ju dhe tek ekonomia amerikane. Por pikë së pari, të sqarojmë sa para do të merrni. Sipas propozimit të fundit, të rriturit do të marrin në kontroll një shumë prej $1.200 apo $2.400 në kthime parash për çift dhe ata më pak ose as pak përgjegjësitë atimore do të marrin të paktën $600 apo $1.102 për kthimet përbashkëta për familjet. Familjet do të marrin edhe $500 shtesë për secilin fëmijë që kualifikohet. Pagesa do të zvogëlohet në mënyrë progresive për fituesit me të ardha më të larta, duke filluar nga $75,000 në vit sipas taksave të vitit 2018, apo ata me $150,000 nuk do të marrin asgjë. Shumica që merrni do zvogëlohet prej 5% nga shuma juaj kur te kaloni $75,000. Për shembull, një person me një pagë $85,000 do të marrë $700 pasi të zbres 5% të $10,000 apo $500. Qeveria ka të ngjarë përdor deklaratën e taksave të vitit 2018 për vendosur nëse kualifikoni dhe sa para duhet të merrni. Por kur arrin kontrollet stimuluese? Sekretari i Shtetit Steve Mnuchin tha më parë se sapo Kongresi ta kaloi këtë, ne do ta nxjerrim këtë akt brenda 3 javësh. Sidoqoftë, data specifike ka të gjatë të ndryshojnë gjatë procesit të ndarjeve në Kongres. Individët që kanë krijuar një dispozitë të drejtë për drejtë tek IRS-i mund të presin shumë më shpejt se ata që kanë një kontroll dhe duhet t'u kthehet me çeqe apo me postë. Hera e fundit që qeveria dërgoi kontrolle për amerikanët në vitin 2008 ishte në kohën e presidentit George W. Bush. Ky stimul u nënshkrua në ligj më 13 të vitit 2008 dhe të ardhurat dhe subvencionet për $600 filluan të dilnin që nga prilli. Po pse qeveria po dërgon këto subvencione? Ekonomia po thith një goditje të madhe nga koronavirusi, pasi amerikanët në të gjithë vendet qëndrojnë larg restoranteve, qendrave teatrore të filmave, arenave sportive dhe spoteve të tjera të grumbullimit, qoftë me zgjedhje ose me ligj. Shpenzimet e konsumatorit përbëjnë 70% të ekonomisë. Besimi është se njerëzit, veçanërisht punëtorët me të ardhurat të ulta, të cilët marrin një ndihmë financiare, do shpenzojnë atë për nevojat si ushqim dhe qira, duke ndihmuar ata të bëjnë ato pagesa edhe nëse orët e tyre të punës janë më të vogla. Ky është një infuzion i madh parash në ekonomi. Por si do veprohet me humbjen e vendeve të punës? Nuk janë vetëm restorantet dhe kinemat që prekin nga puna. Shkarkimet e biznesit të vogël janë përhapur gjithandej shkarkimet nga puna. Por çfarë mund të bëj projekt ligji për të papunët? Amerikanët që humbasin vendet e punës për shkak të shpërthimit të epidemisë do të shohin përfitimet e tyre javore nga sigurimet e shtetit, të cilat mesatarisht janë rreth $400 dhe do të rriten edhe me $600 për 4 muaj. Kontraktuesit e pavarur, punëtorët që punojnë në koncerte, punëtorët e përkohshëm, punëtorët me kohë të pjeshme, ata që numërojnë 57 milion këtu në Shtetet e Bashkuara, përfaqësojnë më shumë se 1/3 e popullsisë që punon dhe do t'i nxjisë me $1 trilion të ardhurën. Ata janë irrituar që masa fillestare e lehtësimit nga koronavirusi nuk i përfshinte ata. Por si do ndihmojnë bizneset e vogla? Projekt ligji veçoi $350 miliardë garanci për administrimin e biznesit të vogël për firmat e vogla. Sipas propozimit të fundit, ata që mbajnë stafin e tyre nuk duhet të paguajnë para.
Megjithatë, disa biznese të vogla janë të detyruar të pushojnë nga puna disa ose të gjithë punëtorët. Të gjithë firmat e vogla gjithashtu do çlirohen nga detyrimi të paguajnë kredit ekzistuese për 6 muaj me një kosto prej 17 miliard dollarësh të tjerë. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund të rubrikës son kushtuar koronavirusit me këtë memo informative mbi të ardhurat që siguron plani i ri i plotësimit apo edhe i kompensimit prej 2 trilion dollarësh të aprovuar nga Kongresi.